47 shofer kanë rënë në pranga gjatë një jave në vendin tonë dhe 129 lejë drejtimi janë pezulluar. Për shkak të fluksit të lëvizjes, veçanërisht në zonat bregdetare gjatë fundjavës, janë shtuar patrulla të lëvizshme, të mbështetura nga patrulla e përgjithshme dhe forca e posaçme Shqiponia për të lehtësuar qarkullimin. Skuadrat e posaçme të policisë rrugore janë planozuar në shërbim të tunelit të llogaras, i cili monitorohet 24 orë në 7 ditët e javës me kamera dhe matës të shpejtësisë për të parandaluar shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor gjatë qarkullimit në tunel. Si rezultati monitorimit në të gjitha akset rrugore gjatë kësaj jave, janë pezulluar 129 leje drejtimi për shpejtësim mbi normat e lejuara, për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit në gjendje të dehur dhe për qarkullim në sens të kundërt. Janë arrestuar 47 drejtues mjetesh për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe për drejtim të mjetit pa leje drejtimi.